Zoti Edi Rama më that ka frik nga krimet e veta, s'po di nga t'ja mbaj. Edi Rama, thoni ju, është një politikan, kryeministri i korruptuar. Po kush do ta hetoj Edi Ramën? Nga kush ka frik Edi Rama, ku spaku? Ka frik sovranin. Thoni ju, po e dirigjon ai vet nga sovrani. E dirigjon ai vet, po sovrani do t'i ka pre biletën Edi Ramës. Mos ndodh përpara me Gonigalin, çka unë uroj që t'jetë sovrani. Edi Rama ndodhet në mandatin e tij të tretë, zoti Berisha. Edi Rama është në mandatin e tij të tretë dhe pretendon edhe të katërtin. Atë ai përpiqet t'i jap vetes zemrën, po ai e din që është i pakallur. Edi Rama është sovrani do ta ndërshkojë me votë në zgjedhjet e ardhshme. Sovrani do ta rrëzojë atë nga pushteti si hajdutin më të madh që ka patur historia e Shqipërisë në qeveri gjerë sot. Në qofë se ka dhe shumë të dhana që do paraqitet dhe para gjykatës amerikane. Ka shumë të dhana. Për çështjen me Gonigal? Për çështjen me Gonigal, sepse është hetuar, është marrë në seanca të veçanta hetimi në hyrje dhe ndaljen në John Kennedy Airport dhe me Gonigal ka pronuar që të gjitha. Cilat janë këto të dhana, zoti Berisha, që ta jeni dhe më i qartë. Ka të dhanat e para që e ka angazhuar për hetimin e opozitës. Po? E dyta, i ka heqë licencë një kompanie mikste në të cilë dhe Amerikanë brenda dhe i ka dhanë një kompanie të deri pas licencën në të cilën, thot dokumenti Amerikanë, ishin të përzirë edhe Duçka dhe Neza. Thot tjetër se qoj dishmitarë. Nga Shqipëria në FBI, në zyrën e FBI-t, kundër opozitës. Thot tjetërn se morin garazh 225.000 dolar. Pra, gjdo akuz për Shqipërin e Meg Gonigalit është pranuar nga Meg Gonigali. Qa do thot, 50-50, 50-50, sa që ka faj Meg Gonigali, ka faj Edi Rama. Tani, ishte në New York, jo patë, ishte New York dhe përveç Aleksandr Vučićit nuk ka takuar askën tjetër. Asnjë zyrtar amerikan. Asnjë zyrtar. Tragjike ishte se shkoi të kryesonte mbledhjen e Këshillit të Sigurimit dhe u ul e doli pa një foto siç e adhuronte. Asnjë nga ata që ishin ulur aty nuk u afruan përkundrazi, ikën shpejt për të mos bërë një foto dhe nuk u ftua. Në rast ekscepcional, s'ka ndodhur kur, nuk ftohet Komeni, nuk ftohet kryetari, diktatori i Mjanmarit, kurse tjerë ftohen. Edi Rama nuk u ftuar në pritjen presidenciale.